Vlezër e motra. Mirë mbrëma të gjithëve. Unë nuk mundem t'ju lusë për arsye se ju e doni Fatmir Limin, e doni Isak Musliun, ju e doni Hajradin Balin, dhe emocionet dhe shpirti juaj i barë dhe bënd të tilë atmosferën. Kjo është e natyrshme. Po, ju kisha lut, shtu prej zemrës, ata ndëgjojmë Fatmirin se e di që e ke malë gjithë fjallën e ti. Let vije nga dalë, unë e di që ju nuk i pengoni, ju e një matë mirë të në botë, ja vëhongësha zemrën gjithëve juve, ja vëhongësha. Fjallën e ka Zotri Jakub Krasniqi. Qytetarë të nderuar, ju lutemi krijoni hapësirë që të vijë Fatmiri dhe të fletë qytetarëve. Po ne këtë guzhëm si që është këtu, vërtet e ka vështirë të vijë. Prandaj ju lus juve të qeni këtu që të alçoni rrugën dhe të krijoni hapësirë për të ardhur Fatmiri dhe për t'ju drejtuar masës e qytetarëve. Tash mund ta shihni zotin Lila, i cili po dalë nga dyert e aeroportit të Prishtinës. Se është një person që se vëmë nga ishi jakuzuar e tjetër, i cili u shpallë të gjirë. Zoti Limaj, si e vlerësoni vendimin e tribunalit ndërkombëtar? Mirë që u gjeta Kosovë. Si të nërësoni në vendimi për mbejtje me Zotit Haradin Bajlaj? E të mbarë, të shë, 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 të